Live from Tirana. Live from Tirana. Jemi me Klodi Kapon, dashur miqtë të Albanias, e cila është urë në djathën time. E do të shikoni të gjithë në YouTube kur të keni videon, sepse ju dini që Top Albania ka një kanal YouTube që është i konsiderueshëm në çdo kontekst fjalës, prandaj subscribe atje. Klod, mirë se na ka ardhur. Mirë se ju gjeta. Edhe faleminderit shumë që jeni në radio me mua sot dhe që po më jep këto good vibes që kam përshtypjen të karakterizojnë. Shumë faleminderit. Jemi për të folur për një sër gjërash, një ndër ato që ne do donim ti ose më mirë të them ajo që është qendër e bisedës sot. Ka të bëjë me dy fjalë, me një emër e një mbiemër që është Fatos Baxhaku. Sigurisht një personazh i shkëlqyer i medias shqiptare që meriton ose që meriton t'u jap njerëzve meritën të ndihen të çmuar nëpërmjet emrit të tij. Prandaj ka dhe një çmim që quhet Fatos Baxhaku apo jo? Po. Kështu që çmimi është dhënë me datë 1 prill nëse unë nuk gaboj. Pati një fituese, një gazetare që ne do donim ta kishim edhe në program, po për disa arsye nuk mundëm dot të ishim me të. Kështu që ne vendosëm t'i hedhim një vështrim vetë çmimit asaj që ai përfaqëson me radhë. Vetë Klod, ti ke mundur ta njohësh zotin Baxhaku apo jo? Edhe në rrethana personale keni co-authored, keni bashkëshkruar një libër që është mendoj mënyra më e mirë për të njohur me dikë. Unë jam në një eksperiencë të tillë prej një far kohe me një mik shumë shkëlqyer me një ish pedagogun tim që nuk do t'ja them emrin se s'dua të prish atë që mund të vi. por kam përshtypjen që është një mënyrë shkëlqyer njohje. Okay, unë më mbrapa kur në pasi dhamë çmimin e Tosit, në fakt bëra pyetjen a do kishte dashur Tosit kishte një çmim me emrin e tij dhe me duke pas parasysh natyrën e Tosit, një person super i zgjuar, super profesional, edhe shumë modest. Jam i sigurt që do thoshte ç'keni këto çmime, pse duhet t'jepen çmime, kështu që me natyrën e tij. Por për ne sot, për dhjetra gazetarë, të cilët janë formuar fal mbështetjes, por edhe mënyrës së edukimit apo të bërit të gazetari që Fatos Baxhaku ka pasur, që në gazetën e parë të gazeta shqiptare, e cila ishte një shkollë për dhjetra studentë dhe dhjetra gazetarë sot me emër, e deri në fund të jetës së tij ku ka mbështetur dhe edukuar student, por edhe gazetar shumë të mirë sot, pra ka qenë një, si thua, një shkollë gazetarisë, mendoj që i meriton që një personazh apo një person si ai me gjithë të cilësitë është mira që i mungojnë shumë gazetarëve të mirë sot dhe një prej tyre është integriteti. Absolutisht. E meriton që të ketë një çmim për ta nderuar, por edhe për të qenë një model frymëzues për gazetarët e rinj apo gazetarët e vjetër, të cilët vijojnë me të njëjtën pasion dhe dëshirë për të bërë këtë profesion i cili është i vështirë, por është edhe shumë i bukur. Dhe me shumë drejt ai ka pas thënë më parë që gazetaria është mision, edhe shumë shpesh kur ne lëviznim edhe për të bërë trajnime në qytete të ndryshme, përmendte kryqin e gazetarit, sepse gazetaria bëhet me mendje dhe me zemër. Kështu thoshte Tose. Absolutisht, ka drejtë totale. Besoj që qëndron ajo që edhe unë thash më përpara, që është një emër i cili e meriton të t'japi një çmim, në sensin ti ndihesh i vlerësuar kur ke marrë një çmim me emrin e tij, nëse të takon. Apo jo. Po, dhe në fakt në ceremoninë që ne bëm në 1 prill, që kemi zgjedhur pikërisht 1 prillin sepse është dita e gënjeshtrave dhe 2 prilli është dita ndërkombëtare verifikimit të fakteve, ku faktoje bën pjesë në organizatat partnerë në gjithë botën që festojnë pikërisht 2 prillin, gazetarët të cilët u nderuan me çmimin Fatos Baxhaku ishin të gjithë të prekur jo për çmimin, por për emrin që mbante ky çmim. Eksakt. Kështu që të gjithë ta çmimin e mori Anila Prifti, por çmimin e dytë e mori Monkola, Voltisa Duro, të cilët u shprehën të prekur edhe të nderuar për emrin që mbante ky çmim, sepse Tosi për të gjithë ne është një person jo vetëm me një pen të shkëlqyer dhe që ka lënë mbrapa shumë libra, shumë dokumentar, por na ka dhënë leksionin e madh të jetës se çfarë do thotë të jesh gazetar. Absolutisht, edhe më disha ndjerë një lloj si ta i vënë rrethanat e tyre. Për çatin vit jepet ky çmim, Klod? Ky në fakt është viti i parë që jepet. Sigurisht që do të jetë në një traditë që ne si faktoje do ta mbajmë. Duhet thënë që Tosi faktoje si thua është nisi para 3 vitesh dhe në biseda që unë kam pasur me Tosin, planet tona ishtin që ai të ishte pjesë e faktojës dhe kjo ishte edhe një ndër arsyet se letuash në 1 prill në dham një çmim
në emër të tij, edhe për të kujtuar të rinjve studentëve shqiptar të edhe gazetarëve të rinj apo të vjetër, se sa e rëndësishme është të marrësh një çmim për gazetarinë e vërtetë dhe të nderohesh me emrin e tij, por nga ana tjetër edhe pse ai do ishte pjesë e këtij rrugtimi, që fatkeqësisht nuk u bë, por kjo është një formë për të thënë që ai është bashkë me ne. Dhe gjithë e dimë që e vërteta është punë e vështirë, nuk është kollaj të jesh faktual, në fund fundit të bësh edhe të ndjekësh kaza të vërteta, është po një lloj një çështje që kërkon zemrën, më kot Martin Luther King u thoshte ndjekës me ti, have you put your cemetery clothes on? Ai keni veshur rrobat e murgris përpara se të ndani mendjen që do bëni pjesë e kauzave të tilla. Ama në Shqipëri un nuk mendoj që ka sfidë më të madhe se sa të nxjerrësh vërtetë në dritë. Dhe ne e kemi, domethënë, idealet janë vështira për të ndjekur. Këtë desha toja me shpërmendja që parë. Po, jo kaq vështira sa çan bën në Shqipëri. Po, është e vërtetë. Një nga gjërat që duhet të them për to se në fakt kur është hapur për herë të parë Top Albania Radio, Tosi ka qenë një ndër personat që ose thua ka dhënë kontributin e tij, pasi ka qenë revista XXL, ku ai ka qenë kryeredaktor. Dhe më pas një pjesë e madhe e bashkëpunëtorëve apo të profesionistëve që qëndruan në radio e më pas në Top Channel kanë qenë njerëz të cilët ai ka punuar, por edhe ka zgjedhur të punojë. Sigurisht. Më të mirë të bashkë kanë përsyrën. Patjetër që po. Po në fakt ajo që është e rëndësishme është ta duash, ne diskutuam dhe pak më parë së bashku, është e rëndësishme kur ti e do një punë, kur gjen një mjedis të mirë, një klim të mirë. Profesionistësh, por edhe njerëzish të mirë që ndajnë të njëjtat ide, të njëjtat mendime së bashku dhe pse jo kalojnë edhe kohë së bashku. Eksakt. Mirë, Danko doj që ne të bëjmë një shkëpulje të vogël e pastaj rikthehemi prapë. Kështu që ne respektojmë Dankon. Deri atëherë ne bëjmë muhabet bashkë. Kështu jemi rikthyer me një këngë që ka një emër këngëtari interesant, Katie Tumstall. I don't want you now. E dëgjuat në Top Albania. Mirë, ne flasëm dhe pak me Klodin, për gjithë që jeni tani më të kthyer në radio. Do të themi që po bëjmë një bisedë shumë interesante që ka në fokus shumë Fatos Baxhaku, i cili jepet nga faktohe si një lloj po themi mirënjohen radh parë për vetë zotin Baxhaku, i cili ka qenë një kontributor i shkëlqyer nga gazetarinë shqiptare dhe një njohës dhe një person i aftë kur ka ardhur puna për të kërkuar të vërtetën, por një lloj edhe për simuluar gazetarë të rinj, të cilët sigurisht duhet të kenë faktin në qendër gjës. Çmë më thuash Klod, nëse është okay për ty, për Fatosin në kontekstin më personal të gjës. Domethënë ti e përmendë se sa i lidhur ishte ai me të vërtetën, se sa i lidhur ishte ai me qenit profesional. Kështu që besoj unë jo të tjerë nga jo familje dhe mendoj që kjo është pjesë e tyre. Kështu që nuk e di ç'mund të ketë mbetur ty me rak ndoshta pa prekur për të. Një nga gjërat që duhet të themi është që Tosit i pëlqente shumë të fliste për njerëzit dhe të qëndronte me njerëzit e thjeshtë. Tosi u thonte shumë në gjitha fshatra, qytetet e Shqipërisë, pra pjesa e dokumentarëve dhe reportazheve ishin pjesë e jetës së tij të përditshme, edhe në çdo vend që shkoje, edhe në çdo lloj fshati të humbur kishte nga një mik, edhe nga një person i cili të priste edhe të ftonte për të pirë një gotë raki, për të pirë një kafe, ose për të ngrënë edhe një pjatë fasule, edhe momentin që Tosi vinte, Tosi i merrte në telefon, i njoftonte dhe thoshte do vim pim një kafe dhe të takohemi në filan vend. Zakonisht ishin këto baret e humbura të shkreta fare kështu në ndonjë cep aty dhe që më fakt gatuanin shumë mirë dhe ishin njerëz fantastik, por që i njihte shumë mirë çdo lloj rëndze të çdo lloj fshati, njihte historinë, të përshkruante rrugën kur shkoje, të përshkruante zakonet, edhe njihte shumë mirë veçantat historike por edhe kulturore dhe njihte shumë njerëz nga çdo zonë e vendit ton. Pra, Tosi ishte Tosi i njerëzve dhe i përfaqësonte ata shumë mirë, dinte të shkruante dhe nxirrte më të mirën prej tyre. Dhe mbase kjo e bën edhe më të veçantë sepse shkruante hapur dhe ndershëm dhe me thënë drejtën për çdo që si thua i prekte të drejtat apo dinjitetin e tyre, ishte i hidhur dhe i goxha i fort ndaj atyre personave apo politikanëve të cilët në fakt kishin bërë këtë, ose si thua i kishin rënë në qafë me mos zotimet e tyre ose me mos si thua me indiferencën e tyre.
Kështu që tosi në fakt ishte tosi njerëzve, ishte i thjesht, edhe një nga arsyet pse ne menduam që ky çmim ka rëndësi është edhe për t'i kujtuar brezit të ri, studentëve të rinj të gazetarisë, se kush është modeli i duhur dhe se çfarë duhet kenë ata në mendje, edhe në zemër, edhe në shpirt kur kur pranojnë bëhen gazetar dhe kur kanë dëshirë të informojnë shqiptarët për çdo gjë që ndodh në jetën tonë. Pra, është edhe një mënyrë për t'i kujtuar se kjo është gazetaria e duhur dhe kjo është gazetaria e vërtet. Qëndrosh me njerëzit dhe të flasësh për njerëzit. Klodi, unë mendoj që, okay, ne do të jemi qytetarë këtij vendi, të dy kemi rolet tona si çdo kusht tjetër që na dëgjon tani nga Top Albania, po nëse ka një mungesë të madhe në atë hierarkinë sociale të një shtetit shëndetshëm që duket haptazi në Shqipëri, është një intelektual apolitik. Dhe kam përshtypjen që zoti Baxhaku e ka përmbushur këtë në mënyrë të shkëlqyer. Ne vuajm për njerëz të cilët kanë aftësinë të dalin në ekranet e emisioneve të shëmtuara politike që zhvillohen nat mbas natë në ekranet tona televizive dhe të thonë edhe të mbajnë një qëndrim i cili nuk është në favor të asnjë politikani, në favor të askujt. E në njërës... fakt ato se zot e bën kur për shembull, edhe kur e ftonin në çdo lloj emisioni thoshte që nuk mund të jesh gjithëlok dhe më shumë të drejtë. Dhe nga gjëra, një nga gjërat e tjera ishte që kur e ftonin për të folur për një kauzë ai pranonte, ishte shumë i saktë, i ndershëm dhe i drejtë për drejtë. Absolutisht. Kjo ka dhe kostot e tjera, se patiret, një person që është i drejtë edhe i ndershëm me atë që mendon edhe në favor të njerëzve për shkak të gjendjes reale të tyre, sigurisht që ti nuk bën kompromise dhe nuk përfiton ato çmirat. Apo ato facilitetet që të jepen nëse do veprosh ndryshe. Da, jo, pa qëllim e përmendja Martin Luther King me shprehjen e tij që kur sakrifikohesh për të mirën e përbashkët, kryesisht ndrohesh në murg, nuk është se ka një gjë të madhe që të paguon mbrapsht. Kështu që kam përshtypjen që kjo është kuraja, të pranosh, pranosh këtë. Çu në thuash për faktore, pa diskutim që Klodi ti drejton edhe një portal, i cili unë do doja ta preknim pak pse jo. Edhe po, duke u nisur nga ajo që ti përfaqëson, besoj që ja vlen të lexohet. Unë akoma nuk e njoh, kështu që besoj që çu sot do të filloj të. Shumë faleminderit. Faktori në fakt është një organizatë vogël mediatike e cila merret me verifikimin e premtimeve të deklaratave, si ne janë edhe 60 organizata të tjera në vende të ndryshme të botës, por edhe të Ballkanit, pra shpisë Evropës edhe Ballkanit më së shumti. Dhe një nga detyrat tona kryesore në fakt është verifikimi i deklaratave dhe premtimeve, ku ne me 1 prill në fakt bëm një përmbledhje dhe ku rezultoi që shumë pak deklarata dhe shumë pak premtime mbahen edhe pse ka premtime që përsëriten 3 apo 4 herë. Ky është misioni i faktojes, është një portal i vogël, një media e vogël që unë mendoj që ka rëndësinë e vet, sepse sot pjesa më e madhe e njerëzve me çfarë kemi parë ne nuk i dëgjojmë premtimet dhe deklaratat se janë lodhur. Pra kur ti thuaj që do ketë ujë 24 orë, ti thuaj që do ketë rrugë të shtruara dhe ky premtim i përsëritet 2 apo 3 herë dhe ti pastaj lodhesh dhe thuaj që po dhe thuaj okay, domethënë jemi akoma me të njëjtin premtim që ti ke bërë para 3 mandatesh apo 4 mandatesh dhe kjo gjëja nuk ka ndodhur. Kështu që këtu lodhesh dhe njerëzit të humbasin besimin tek ty, humbasin besimin edhe tek media. Ajo çfarë ne bëjmë është që ne këto deklarata dhe këto premtime i marrim shumë seriozisht. Edhe i dëgjojmë politikanët tanë, zyrtarët e lartë dhe shohim nëse vërtet i kanë mbajtur apo jo, për të thënë që po i ke mbajtur dhe ke bërë një punë shumë të mirë, apo jo nuk e ke mbajtur dhe ke gënjur sërish. A mund të thuash sa prej tyre i kanë mbajtur? Për fatin ton të keq, në fakt janë shumë pak. Do donim, realisht do donim, edhe unë e them me shumë zemër, duke qenë në media që prej vitit 2000 do doja që të kishte shumë tepër premtime dhe deklarata të mbajtura. Kush jo? Sepse ne kemi zgjedhur të qëndrojmë në Shqipëri. Ne kemi zgjedhur të jetojmë dhe të punojmë këtu, të rrisim kalamajt tan këtu, kështu që do donim që ato premtime dhe ato deklarata që janë dhënë para 20 vitesh të mbaheshin edhe gjërat të ecnin më shpejt. Po sidoqoftë, një qasje mirë është faktori, një qasje mirë është dëshmimi i në emrin e Fatos Baxhakut për të na dhënë një perspektivë tjetër se kur vjen puna te politika, ajo që shon edhe si i studenti i marrëdhënieve ndërkombëtare, diplomacisë etj etj. Është që ne ose ata që aspirojnë për të ndjekur një karrierë politike në Shqipëri, që përpara se të futen në zyrë, që përpara se të kenë mundësi të hedhin një hap në këtë drejtim,
mendojnë si e si të ndjekin rrugën e atyre që janë shembull, që nuk hynë në statistikat e pakta që ti përmende mes atyre që mbajnë premtimet. Dhe ky është një problem i madh. Kam përshtypjen që në Shqipëri është e domosdoshme e nevojshme më shumë se aq që të kemi njerëz të cilët dinë, po themi të stimulojnë një veprim të drejtë, një veprim që nuk i përket vetëm, ku diun, pasurimit personal, rritjes tënde në hierarki e me radhë. Prandaj janë kaq rëndësishme. Ti e ke fjalën për meritokracinë, ti e ke fjalën këtu për një administratë publike cilësore, edhe që nuk ndrohet sa herë që pushtetet ndrohen, edhe për pasjen e ekspertëve dhe teknikëve të mirë në këtë administratën tonë publike. Kjo është e rëndësishme që të respektohet meritokracia dhe nga ana tjetër mos të quhet më i zgjuar dhe i zotit dikush i cili e fiton një vend pune apo është diku atje në një administratë me një pozicion shumë mirë, vetëm se njeh dikë apo se është pjesë e partisë. Kjo është shumë e rëndësishme për zhvillimin e vendit dhe në fakt është një nga sfidat e mëdha tona. Po nga ana tjetër është dhe një nga modelet e cila duhet të zhduket sepse shumë të rinj të cilët përfundojnë shkollën edhe shkollën e lartë dhe duan të inspirohen dhe gjejnë një vend pune të mirë apo të konkurrojnë për një vend pune të mirë në bazë të meritave dhe në bazë të njohurive që ata kanë, por jo në bazë të këtij modeli. Klod, faleminderit shumë që ishe me mua në radio sot, edhe që dhe mundësi natyrisht që dëgjojnë Top Albanian, të kishim së bashku një bisedë këndshme që unë shijova. Shumë faleminderit, edhe për mua ishte shumë kënaqësi që isha sot me ty, edhe pse ishte hera e parë që isha në fakt në këtë lloj formati dhe e shijova realisht shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë ty Klod. Edhe punë të mbar. Ne shkëputemi tani, shkojmë me fjalë në thot Danko, me fjalë nga Limani, ajo do të jetë kënga që të mbylli këtë orë transmetimit apo jo? Besoj. Okay. Ne rikthehemi pastaj në shkurt të orës 12, fleshi më flesh në Top Albania dhe pastaj kemi një orë të këndshme bisedë bashku me informacionet më në zë të momentit edhe me gjëra të tjera interesante. Qëndroni, siç e thotë edhe ajo i spoti joni i vjetër non-stop only on top. Live from Tirana.